called it back into it. Mr. General, na cerimonia em dar-se minha honra para a Universidade de Pristinas, por personalidade aqui na Universidade, me raça na peça de vitória da família de ti. Em deruar ator Dema, em deruar proletor, em deruar decan, em deruar altar da Cristina de Tuas, em deruar pro decan, chefe de parlamentos, professor, que dá seu estudante, em deruar colegue, Jan Bechanest, e privilegiuar të jenë sot këtu me ju për të prezentuar këtë ceremoni dhe për të thirrur emër përkatës për të dhënë minjonjet e ndara nga Senati i Universitetit të Prishtinës. Pa më përko, në këtë javë të Universitetit, ftoj rektorin e Universitetit të Prishtinës, profesor doktor Marian Dema, për një fjallë rasti. Rektor, fjallë është për ju. Përshëndetje për të gjithë, mirë se keni ardhë. Vërtet, janë emocione kur para vetës si kam gjithë juve që vërtet keni meritat në dhaja që ndë të mundohem me këto letrat e mija me ishpre, po sigurisht do tjetë pa mundur sepse meritani dhe ma shumë. Të ndëruar ish rektor, ish prorektor, ish senator, dekan, ish profesor, të ndëruar kryetari i këshillit drejtues, të ndëruar prorektor, dekan aktual, antar të këshillit drejtues, ju kontributor të këtij gjysmë shekulli të Universitetit të Prishtinës, të ndëruara media, zonja dhe zëtrim, urime 50 vjetori i themelimit të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Universitetit i Prishtinës po feston 50 vjetorin e themelimit të ti. Për të gëzuar këtë dit e këtë liri, dikush, dikur, vuajti shumë. Dikush është sot këtu, e të tjerët fatkesisht nuk janë me në mesin tonë. Po, por ne të gjithë i dimë se kush janë ata. Ata dhe ju jeni herënt e vërtet të këti vende. Ata dhe ju jeni herënt e dijes, dritës dhe lirisë sonë. Sakritica dhe vetflijimi janë vlerat e popullit tonë, të cilat i përjetuam e ripërjetuam disa herë gjatë historisë. Ky virtyt u trashëgua me shekuj në kombin tonë dhe dolin e pa edhe atëherë kur studentët dhe profesorët e Universitetit të Prishtinës me aktivitetet që ndërmarën lan anash privilegjet e jetës studentore dhe asaj akademike, duke përqafuar frymën e interesit të përgjithshëm, çmim të cilin e paguan shumë me rrahje, burgosje edhe vrasje. E kur i kujtoj këtë histori krenarie, por edhe të dhimbshme, me plot mendje them që se cili që do vendin, e do Universitetin e Prishtinës, sepse u pëja e bëri këtë shtetë. Ai i dha dritë këti vendi në periudat më të erta. Ai ngriti zerin atëherë kur menduam që nuk kemi zer. Ky tempull është jo vetëm tempull i dijes, por është tempull i shpresës se këti vendi, është tempulli i paqes dhe i pavarësis. Ky tempull gjatë egzistencës së vetë gjysmë shekullore bëri shumë në përhapjen e rrezëve të dijes, edukimit, shkencës, punës artistike në të gjitha hapësirat etnike shqiptare të ish Jugosllavisë, por ka plot edhe të tjerë të cilat këto rreze i shpërndajnë kudo në botë, në Evropë, Azi, Amerikë, Australi. Por UPA-ja si institucion
madhështore e arsimit, i shkencës dhe kulturës në vend, nuk dhe të ishte i tilë pa kontributin e pa shembot të personave që ndërtuan historinë e këti institucioni. Universiteti nuk dhe të mbjetonte pa guximin dhe këmbgulljen e profesorëve që në atë kohë ligjëruan në përshtypi shkolla, të cilat për një kohë të gjatë zëvendësuan sallat e fakulteteve. E kjo nuk dhe të ishte e mundur pa dëshirën e qindra atyre kryfamiljarve që me lëshimin e shtepive për mësim rrezikuan edhe ekzistencën e tyre me dëshirën e vetme që fëmijët tanë të vazhdojnë studimet. E nuk duhet lënë pa përmendur edhe roli qëndësor i studentëve të universitetit, besimi dhe punat të cilve bënë që ky universitet për 50 vite të jetë universiteti lider jo vetëm në Kosovë, por edhe ndër universitetet shqiptare edhe konkurent në rajon dhe Evropë. Pikrisht, këta student ngritën zërin kundrejt padrejtësive që u ben në atë kohë nga regjimi sërbë. Duke shkruar kështu historinë e vendit tonë, edhe studentët e lirisë e të pavarësisë vazhdojnë të kryen me nderë punën e tyre dhe të ben faktor të ndryshime pozitive në vend dhe të dalin faqebardh kudo që shkëmbejnë dijen në Evropë dhe botë. Pra, mundi dhe sakrifica juaj vërtet i avlejti. Të gjithë juve e shumë të tjerëve që upën e panë si ti e shpresë për vendin dhe edhe në kontributin e tyre, si pari universitetit u them se ky universitet do të jetë përjetësisht falendërues. Po me duket pak kjo, po nga zemra ju them edhe njëherë falënderit. Universitetin e Lirisë ne jemi shumë të përkushtuar në sigurimin e një ambienti cilësor për mësimdhënje, ku natyrisht ka shumë rrugë për të ecur tutje, por edhe sukseset janë të pamohshme. E për këtë sukses, formula jonë e shumë e thjeshtë, krijimi i standardeve dhe zbatimi i tyre duke respektuar vlerat themelore të arsimit të lartë, si që janë autonomia institucionale, liria akademike, transparenca, llogaridhënia, trajtimi i barabart për të gjithë, si dhe përgjegjësia publike. Duke i falënderuar deri në përulje që shpirtin tuaj ia falet universitetit, ju uroj këtë përvjetor të gjithë neve, duke shpresuar që edhe pasardhësit tanë do ta ruajnë dhe duan universitetin po aq sa dëshëm dhe e duam nesat. Ju falënderit. Falënderit shumë e tërë për fjallën të uaj. Disa qështje teknike të ceremonisë dhe të ndahen në 50 minjoja, një numër simbolik në 50 vitorin në Universitetit Prishtinës. Komisioni i Senatit në bashkëpunim me dekanët dhe njësit akademike ka punuar për këtë listë cilën e kemi sot dhe për cilën e kontaktuar në në thënë personalisht nga menaxhmenti në Universitetit Prishtinës. Për efekt të kohës, do të donim që do në thënë të mos kishtë fjarimin e pjesën e partë në minjojeve. Si të shkojtë ceremonia është do të ftoj një nga panelistët dhe pastaj do të flasë emër për katës dhe pastaj do të ndërrohen ata që do të ndruzojnë në minjojet. Fillojmë njërë me procesin, i lusë kolegët e abisarës të jenë gati. Këtoj rektorin të danë në bind, të japi minjoje, profesor Zenin Kelmendi, ishtë rektorin Universitetit Prishtinës për udhëheqje të sukseshme të Universitetit Prishtinës. Nëse profesori për shkak të shëndetit nuk është atëherë profesorësit dhe fakultetit dekanja, dhe vëzat e merë minjojen. Falëndet, kështu bëjmë të cizin e rast, pas ta jebe profesorit. Qështje të shëndetit janë në gjera të cilat janë përparashikueshme, kam vizituar me profesorin personalisht dhe minjoja dhe njerë është për udhëheqje të sukseshme të Universitetit të Prishtinës.
Faleminderit dekane. Minjonja e dytë që ndan rektori është për profesor Ahmed Geca, ish rektori i Universitetit të Prishtinës, nga Fakulteti i Inxhinierisë Mekanike. Minjonja jepet për udhëheqje të sukseshme të Universitetit të Prishtinës. Faleminderit profesor, na keni bërë krenar në kohën veçanërisht vitit 90 bashkë me lëvizjen studentore dhe rektorin Statos. Minjonja e ardhshme është për profesor Halid Turku, ish rektor i Universitetit të Prishtinës, për udhëheqje të sukseshme të Universitetit të Prishtinës. Profesor Turku vjen nga Fakulteti i Shkencave Matematike Natyrore. Patë mundësinë dhe ditë të ndjekë në përmjet medjave në intervjistë të shkëllqyër, të ke evokuar vite 70 të fronimit të universitetit. Falendit, profesor Gjenene. Minjonja e ardhshme, e fundit për këtë pjesë për rektorin, do tjetë për profesorin nderuar Musli Berektari për udhëheqje të sukseshme të Universitetit të Prishtinës. Faleminderit profesor. Faleminderit, doktor. Atëherë e ka fjalën për të dorëzuar minjonjën e radhës, kryesuesi i Këshillit Drejtues të Universitetit të Prishtinës, doktor Ujkan Bajram. Mirë, fillojmë. Doktor Bajra, do të minjonjën e parë do të ndaj për studentët dëshmorë dhe martirë të Universitetit të Prishtinës, minjonjën e merë kryetari i Parlamentit Studentor, zotit Lidian Geci. Është rrallë në historinë në universitetet botërore që një universitet me pas ka shumë dëshmorë dhe martirë student. Kjo të regon vitalitetin edhe sakrificin që ka bërë kjo te politijës për kombin tonë për shtetë bërë në Kosovës. Më ndërmenja që se cili nga ne që kemi qenë e student do dojtë të ishte në vendin e Zotë Geci tani për të marrë një mjërë tilë për njëzit që ka bërë sakrificin. Faleminderit. Zoti Bajra, të dytën do të ndaj rektorit të Universitetit të Prishtinës profesor doktor Marian Dema për profesorët martirë. Faleminderit doktor. Minjonja e radhës është për profesor Afrim Vokshi nga Fakulteti i Ndërlidhjarisë. Është një minjonje me motivacionin për arritje shkencore post-mortem. Mendoj që minjonjen do ta marrë zoti Dashamir Bokshi, apo jo? Po. Zoti Dashamir Bokshi është djali i tij, edhe e them me kënaqësi këtë emër për shkak se ka dhe emrin tim. Normal. Minjonja e radhës është për një profesor po ashtu shumë të nderuar, për profesor Ali Gashi nga Fakulteti i Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, për kontribut të veçantë në udhëheqjen e njësisë akademike. Minjonjën e merr vajza e tij Daorsa Gashi. Respekt për profesorin Ali Gashi, një punëtor edhe njëri i mrekullueshëm, përveç një udhëheqjes së shkëlqyer njësisë akademike. Minjonja e radhës nga doktor Bajra është për Bardhyr Zajmin nga Fakulteti i Edukimit Fizik dhe Sporteve për kontributin e veçantë në udhëheqjen e njësisë akademike post-mortem. Besoj që dekani Musa Selimi do ta marrë minjonjen nëse është këtu. Nuk qenë ka, me siguri po mbën zemjen për turneun që kemi nga ora 2 të futbollit. Kështu që po do të thotë profesor Arsim Femiu, i cili përfaqëson historinë, ka qenë dekan në kësaj njësi akademike, është njëri i nderuar
na família do meu, é merda, vamos lá na minha unha. Falemderit profesor që na ka ndihmuar edhe me këshilla vazhdimisht gjatë kësaj kohe në menaxhment. Më njëja radhës është për profesor Bashkim Kabashi nga Fakulteti i Bujqësisë dhe Veterinarisë për arritje shkencore. Mirë vjen profesor Urina. Minjoja e fundit për këtë pjesë për kolegun Bajra është për sekretarin e përgjithshëm shumë vjeçar të Universitetit të Prishtinës, zotin Destan Halimi, me motivacionin për zhvillimin e suksesshëm të administratës. Dr. Bajra, e ka radhën prorektorja Berisha, profesoresha Melita Koçinaj Berisha. Minjon e parë e jep për profesoreshën shumë veçare të Fakultetit Filozofik, profesoresh Drita Statolci për arritje shkencore. Patë në fatin që e gjetën profesoreshën e Kosovë, sa po shkëtyre me një uhtim, që që... Në ceremonit e tila, profesoreshë Statolci, gjithmonë nuk mungojnë surprizat. Ju duhet të përgatit një fjalë në emër të atyre që kanë marrë minjoja në fund. Ju duhet më vonë, në fund, faleminderit, një fjalë. Për gjithë bashkë, faleminderit shumë. Dhe di të shironi dy fjallë nga ju në emër gjithë atë personatetet të pas të pari që më dhe pas të mëzushim që kanë marrë minjoje sot. Projektore Berisha do t'japë, do ndajnë minjoje për profesoresh Edi Shukriu, për arritje shkencore, profesoresh e Fakultetit Filozofik. Profesoresha kam biseduar me të, ka thënë që të gjithë të pranishme, kam pas një takim në administratë, nëse nuk për tonë me dëshirë për dekani Fakultetit të Filozofik, profesor Bujar Dugolli ta marrë minjojën, nëse... Profesoresha është edhe nga katedra e dekani Dugolli, kështu që edhe kështu shkonë, dhe më thanë bashkë. Minjoja radhës është për një profesor figur publike shumë veçare, profesor Fadil Hysaj nga Fakulteti i Arteve për kontribut të veçantë në njësinë akademike. Profesori ka qenë dekan në Fakultetin e Arteve e ka veç për njërë sukseshme përveç veprëve artistike dhe njëtën publike, edhe ka qenë menaxheri sukseshëm në kodë vështira. Faleminderit profesor. Nga Fakulteti i Ndërlidhjes do të marrë minjoje profesor Fetah Jaxhiu për kontribut të veçantë në udhëheqjen e njësisë akademike. Do ta marrë vajza e tij, zonja Besa Jaxhiu. Mirë vjen, Besa. Po ashtu nga Fakultetit Dërtimtarisë, profesor Fikret Ahmedi, për kontribut të veçanë në udhëheqjen e njësisë akademike. Nuk jam i sigurt që profesor Ahmedi është në Kosovë, kështu që do të lutja dekanin ta marrë në emër të tij.
Nuk jam i sigurt. Nuk është. Jam gjatë gjithë ditës dje kemi komunikuar me SMS, si duket janë jashtë shtetit, kështu që të kanë tutën. Faleminderit shumë. Atëherë, pastaj në radhë për minjoje nga projektori nderuar Berisha është profesori inxhinierisë mekanike Hesret Sakolli për arritje shkencore post mortem. Lidon Sakolli, djali i tij, merr minjoje në emër të familjes. Minjoja e fundit për profesorin Berisha është për profesorin Hirzi Sojeva nga Fakulteti Juridik për kontribut të veçantë në themelimin e Universitetit të Prishtinës. Profesor? Profesor Sojeva, përveç kontributit ti si student në themelimin e UPS, ka qenë po ashtu profesor shumëvjeçar, por edhe antar i këshillit drejtues të Universitetit të Prishtinës. Kemi nga sinë të përmën s'ke. Po, atë, e keni. Minjojnë e keni për themelimin në rëzitit, për këtë kontribut, po dhe të theksoj edhe kontributin në menagjen. Kërëdit, projektori Berisha, e ka radhën projektori Hysen Bityqi, kolego imi ndërruar, për të ndarë minjojnë e radhës. Projektor, të dëshërë në skenë. Projektori Bityqik do të ndaj për profesorin e nderuar Ilir Limani nga Fakulteti Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike, minjojen kontribut të veçantë në udhëheqjen e njësisë akademike post-mortem. Vajza e profesorit do të marë minjojen. Projektori Bityqi do të daj minjoje për profesorin shumë të nderuar, një mik shumë vjeçar timin personalisht, me Leonin Tahtentët, profesor Islam Krasnichi. Kemi ndjerë, da kemi këtu. Nga Fakulteti Filozofi, për kontribut të veçantë në udhëheqjen e njësisë akademike. Në kohë shumë vështira, profesori nderuar Krasnichi ka qenë një ndër personat me kontribut në shkencë dhe në menaxhim si rallkush në ambientin tonë. Faleminderit, profesor. Minjoja e radhës është për profesorin e Fakultetit Ekonomik, profesor Ismet Gusia, për kontribut për guximin intelektual në kohën e sfidave të mëdha kombëtare post-mortem. Miku i Beton Gusia, djali i tij, e merr minjojen. Minjoja e radhës është për profesorin Isuf Krasniqi për arritje shkencore. Profesor, ju lutem. Profesor Krasniqi ka dhënë kontributin e tij në UP në Fakultetin e Inxhinierisë Elektrike dhe Kompjuterike. Mirë se vjen profesor, këtë klasit kemi mesazh. Minjoja e radhës është për profesorin e Fakultetit të Mjekësisë, Izzedin Osmani, për arritje shkencore, Teuta Osmani Vlasolli, vajza e profesorit, do ta marrë minjojen, edhe familjes. Minjoja e radhës e projektorit Bityqi do tjetë për profesorin Jahja Dranqolli nga Fakultetit Filozofik, Departamenti Historisë për arritje shkencore. Mirë se vjen, profesor.
Pretoj me ty që një njojën e fundit për të seri do të ndaj për profesoreshen shumë të ndëruar doktorën e partë shkencës dhe Kosovë, profesoreshen Mandushe Berisha, nga Fakulteti Shkencëve Matematikën Natyrore për arritje shkencore post-mortem, profesor Faton Berisha, neve të familjes e merë këtë e minjoja, respekt për familjen Berisha, për akademikën profesorën Berisha, për profesoreshen Mandushe edhe për gjithë të pasaj fëmijët të cilët po ashtu janë profesorët dhe kontribuës shumë të gjithë në Universitetet Prishtinës. Okej, tani është momenti të dëgjojmë një pikë muzikore. Pika muzikore quhet nga Liz Tarantella, piano Andi Duraku nga klasa e profesoresh Leila Pulis. E presim të dëgjojmë Andin.